Është kënaqësi që sot, këtu në Pallatin e Kulturës të Këshillit, ne jemi në shoqërinë, në miqësinë e studiuesit të njohur Bukjan VMG, 83 vjeçarin Nikol Shul Pietri. Është promovuar libri i autorit Bukjan Nikol Pietri, Studime historike, familja e lashtë e Berishës, monument njerëzor i parahistorisë, djepi i familjes shqiptare, vëllimi 4. Familja e lashtë e Berishës e formulës atërore neolitit dhe historia e saj e shkruar në librin studimor me të njëjtin titull nga autori Nikol Pietri, i përket periudhës së lashtë të ekzistencës njerëzore. Është kjo ngjarje që shënoi fitoren më të madhe të zhvillimit intelektual njerëzor. Libri i autorit Pietri shpalos ngjarje me rëndësi historike, duke faktuar se populli i Berishës është ndër popujt e vjetër në historinë e njerëzimit. Nikol Pietri vjen para publikut Bukjan dhe ati i barë shqiptar me 5 studime të mirëfillta për fisin e Berishës. Autori Nikol Pietri në studimet e tij është ndryshues i të gjitha epokave historike dhe dëshmitar i fateve të pamohueshme për historinë e popullit Berishës. Ai shprehet se duke qenë biri i Berishës, e kam mision të shkruaj për Berishën, të ulë pasardhësve, Berishëve dhe të tjerëve një vlerë shpirti të shëndetësuar në jetë. Duke lexuar dorëshkrimet e librit Familja e lashtë e Berishës, ne kemi shkrimin e autorit të dhënat historike të shfrytzuar, na lindet drejta të themi se lashtësia e Berishën vjen nga koha antike e neolitit të vonë, duke vërtetuar trashëgiminë të Llazov të Ilirë. Të pranishmit në promovimin e këtij botimi me vlera historike, vlerësuan autorin e librit lidhur me evidentimin me saktësi të ngjarjeve madhore. Një përshëndetje të veçantë për zotin Nikol, duke i urur suksese për botimet e fundit, duke i urur shëndet dhe mundësi të ardhmen për të pas pret botime tjera nga Nikola. Këto 2 botime që vinë të fundit nga Nikola janë në një muaj të veçantë, pasi si që ta prani fillim është muaj i letërsisë, tetori është muaj i letërsisë. Pra vjen një diçka e veçantë edhe për Nikolën, po edhe për të gjithë pjesëmarrësit këtu, po edhe për Bashkinë Buk, apo edhe për vletin e Bukës. Unë dëgjova zotërin që folën, pasi unë sapo i mora të ndërretën, por ne nga ato që u tha deri tash, dëgjojmë plotësisht atë që ka trajtuar zotia, pra janë 2 studime historike që flasin për Berishën, që flasin që këto vërtet flasin për visin e Berishës, por këto janë kontribut për Bashkinë e Bukës, janë kontribut për vetë autorin, janë kontribut për Berishën, por janë kontribut kombëtar. Unë jam shumë krenare që jam prej Berishë dhe ma shumë shembull për Nikolën, për lodhin e tij që ka bën për studiu dhe për sjell këtë material këtu, që është një vlerë që jepet një fisi Berish, duke formuluar thesarin e madh të Bukës nga fiset e tjera të gjitha rrezon. Mirë, si puna Nikols, po na plotësoj ato gjana, ato mangësina, ato bushliqe që i kemi ne për historinë e popullit tonë. Se mirë e thanë këto para folësit e mi, se dikush përgan e vetë, dikush një fshat, dikush një zonë, dikush një zonë tjetër, kështu plotësot historia. Kështu që mund duket diçka pozitive, sepse nesër unë edhe vetë si ri se jam, nuk kisha ku të referohesha deri tërë, sepse s'kisha mundësinë të bëj një punë siç e bën edhe vetë Nikola, pra nga Venediku, nga Vatikani, nga bota e jashtme, i cili janë shumë të saktë dokumentet të sjellin në mënyrën më të bukur këtu, ku tash kemi mundësi që edhe ne, nëse shkojmë në Vatikan, dimë se edhe ku të referohemi atje. Kështu që një falënderim të veçantë nga ana ime, në emër të gjithë trijve tash po tham kështu, se mund kemi ku të referohemi për ta. Është vlerë shumë e madhe, edhe nuk ka vetëm për fisin e Berishës, por është edhe për historinë e Bukës dhe për historinë kombëtare. Vetë autori Nikol Pietri flet lidhur me botimin më të ri të tij. Idenë e parë që Berisha të ketë një histori të shkruar është hedhur në vitin 1905.
nga një meshtar në kuvendin e Berishës, por ajo ishte një kohë e pa arritshme për ta realizuar një histori të tillë. Me kalimin e kohës ndryshuan problemet. Ndryshoi edhe arsimi, kultura, edhe njerëzit filluan të shkollohen. Unë fillova historinë e Berishës me vëllimin e parë. Edhe qëllimi im ishte që të gjej rrënjët të këtij fisi, sepse flitej se ky fis është fisi më i lashtë, është fisi më i vjetër në Shqipëri edhe më gjerë, por se kur nuk flitej, edhe unë e vona vetës detyrë që të gjej rrënjët kohën kur ka lind ky fis. Por kjo nuk ishte e lehtë për mua. Kjo kishte shumë vështirësi, u deshte shfletuar një literaturë shumë e gjerë. Ndoshta me disa qindra mijëra flet për të gjetur realitetin e kësaj çështje. Ne shkruam vëllimet njërin mas tjetrit. Por gjatë kohës ne gjetëm një literaturë të shkruar nga disa autorë shqiptarë dhe disa shkencëtarë të evropian, francez, italian, austriak e tjerë, që ne na hapin një horizont e si më thanë, një premis se ne do të gjejmë rrejt e këtij fisi. Në bazë literaturës të studiuar, rrënjët e para janë në periudhën e paleolitikut. 120-35.000 vjet para Krishtit. Në literaturë thuhet se Mordeti u lind nga Gaia, nga toka, dhe është quajt gjigant Zeus. Aty kanë lind 5 ciklop, ose 5 gjigant të mëdhenj, që janë njerëzit e parë mbi tokë, sipas literaturës. Një nga këta është Mordeti, Morlau, babaj i parë legjendar i Berishës, që shkencëtarët e kanë vënë themelet në themelet e fisëve më të vjetra shqiptare. Gjatë këtij promovimi, u hodh dhe propozimi që autoritetet shtetërore të vlerësojnë popullin e Berishës monument njerëzor.